I kërë pirdhu. Ta ka pa fytyrën mirë, plastikare, kjo është fytyra ime. Po ju pëlqeu, kjo është fytyra ime. Kjo është fytyra ime. Po ju pëlqeu, po s'ju pëlqeu, kjo jam unë. Kjo jam unë. Po ju pëlqeu, po s'ju pëlqeu. Ti shkoj i ipin e fije men, mos i gjuj asajt, mos i njosës, mos i gjuj asajt pa buksës, mos i gjuj. Se thash na ke majt ti gjallë edhe ajo 5 vjet, 6 vjet, ju na keni majt gjallë, shyqyr Zotit. Shyqyr që ju kemi ju. Ik, ik. Ik. Ty të lum kare. Giorgio, vieni qua. Che c'è, signore? No! Traduci, traduci. Mretnesh, jam mretnesh, mretnesh, mretnesh. Gjithë Shqipëria më ka gjujt mu. Sa do që më rrenë, më shajnë, prap, gjithmonë më kanë gjujt njerëzit, më kanë respektu. Gjithmonë më kanë respektu, e din çfarë robi jam. Shaj, boj, Signore, shaj, boj, se ma do puna. Signore Bob, non so come ti chiami. Atë e doja, Dobbiamo andare in metro. atë e gocë e doja, po ajo, me qa më ka bo sot, Sono le 12. me mu e ka mbyllur. Nuk du asi gjo nga ajo, asi koment, asi mesazh, asi like, asi gift, asi lloj gjoje. Thash nuk e shaj sepse më ka ndihmuar 2 muaj, më ka gjujt shumë lek, është studente, nuk e shaj dot, aq mundësi ka. Mase ka vë vetën e vet siklet për mu, nuk e ofendoj. Por, këtë që më bori ajo sot mu, e sa për fytyrë, fytyrën e kam shumë të pastër dhe të bukur. E kam yll fytyrën time. Nuk ma boni dot pis. Nuk ma boni dot pis ju kaçulet e TikTokut fytyrën time. Atë fytyrë që kam, mu më pëlqen, kështu si e kam. Buongiorno. I gjujti Ramos, i Jevgu, se ja ka qirë op sa herë Jevgu, pranaj, e ka mallku sa herë dhe ata. Tash mirë Meti, Meti ka lek me harxhu, vari karen, ai pa emër, pa fytyrë, pa gjë, po kjo që është femër, kjo që është femër, kjo që është femër. Nejse, Mamma. shohim gjërat e tona, muhabetet tona. Mio maestro che mi vuole mettere. Shkoj ku të doj, o njerë, shkoj ku të doj, s'më hap bytha, shkoj ku të doj. Shkoj ku të doj. Ku të doj. Ma boni këtë gjë, ta pyesi mirë vetën tani. Ku të doj shkoj. Me u boj keqe, bo me i sekond me u boj keqe. Me i sekond bo me keqe, jo me te, po me të gjithë. Me i degjeneru di të gjithë, me i bot keqen di një sekond është. Stai zitta. Nuk e ul vetën time, se cili tregon vetën e vet në fund. I dha frymëzim ai milioneri È un maestro. që i ndro dashnor çdo 2 muaj. I gara pirdho dhe më zhdu nga këto. I gara pirdho. Morracak. Njëm nga 2 vjet, unë të jo morracak. Të njëm nga 2 vjet, doj qiko vemendje këtu, s'tjap vemendje unë ty, Chris Bythën. Ti me shokën tat, me shoqen tat, me dashnorët e tuja, me dashnorët e tuj, qa mutin e ke zhduku, hec. Chris Bythën, C'era un... A scuola c'era un... Chris Bythën, Allora, hec. sì, il mio nome è Ma... Se ti e frymëzim njerëzve. Trego fytyrën ti, mu qa fytyrë kam unë, re, o kar. Se jam tu për leke, po për leke jam tu, për qa jam? Me pa fytyrën tate? Sì, e sono... O kari, për qa jam tu? Për qa jam tu, me pa ty? E gara zhduku nga këtu. E fol për vetën tate, mos fol në emër dikujt tjetër. Nuk je avokat ti, apo burr. Nuk je. Se edhe unë di shumë gjëra, po s'po flas tu. Edhe unë di shumë gjëra, po nuk flas. Nuk du me ta dhi as ty. Nuk du me ta dhi as ty. Okej? Usha, mos fol mo. Po bore, bo. Ashtu thonë edhe me tjera ti. Poi che avevi Po hajt. Chris Bythën tani se s'më intereson. Hajt. Aspetta, sto continuando Hec. facendo il mio Do kalosh kohën në mënyrë ti. Këtë punë ke ti. Tall kar me njonin, tall kar me tjetrin, tall kar me tjetrën. Ti do kalosh kohën, një hobi ke ti në jetën tate, TikTokun. Hajt. Mos më bë me fol. Mos më bë me fol, aq po them. Ka lekaj ta lesh normal, talli karin. Ta talli me, i lum bytha. Se mos ta talli. I ka gjërat për terezi. Më vje keq vetëm për ato gjërat që bleva sot, se i bleva me zemër. Ça po zgjedhja për veten time, po e merrja për këtë. Nuk i bleva gjë fëmijëve të mi, imagjino. Jo për punë lekësh, se kam lekë. Jo për punë lekësh. Po dola kastile me ble sot produktet për body care, për mu dhe për atë. Kastile kam dalë ke ky tregu këtu. Ki kam zgjedhur gjërat si lestes edhe për mu dhe për atë. Kja mu më bë këto gjërat, ha, me det unë për ty. Me det. S'ka problem. Do blej që do blej unë, do blej dhurata për një person që mendo keq për mu edhe që s'më don edhe që më bën këto gjëra, jo me lali, jo. Jo, absolutisht. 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 A mos do t'jap zjarr këtu mes sheshit. T'jap zjarr. Unë të bëj dhurata një person që më bën këtë gjë mu, që më lëndon mua, që më lëndon mua. Ke ardhur me provoku ti o kare se ti të njoh kokën unë ty o rroçke. Ke ardhur tu po regjistron, po bën dhe ti një screen apo po më ndjek me ndonjë adresë tjetër. O ikre kar, ikre zhduku. Zhduku. Qa bëri? A gjujtja një nga Ramo? Avion. Avion. A gjujti nga Ramo? Ka respekt për Ramon apo qa? Kundër meje. Moderator ke unë. Qa bëri? A boni këta? Qa bëri? Trego borzolykun. E tregova shparë, kështu e mora. Kjo është me emrin tim, Suada. Mora një me emrin asajt, mora produkte marokene natyrale për body care, se këtu janë shumë të famshme në gjithë botën. Bleva gjithë ato gjëra. E shoqja ime më bë këtë surprizën e bukur. Më bë këtë surprizë të bukur. S'du me fol mo, maroj muhabeti, unë jetën time, ju jetën e juj, më lini rahat, më lini rahat, aq po ju them. Asi mu s'du, më le rahat, më le rahat, legend, ti i ke faje, ti je i pari që merr këto iniciativa, ti. Po, s'ta ja fajin vetëm ty, edhe ajo që ta ngjo fjalën ty, se e di unë që ti i thua sajt, mos i gjuj mo gifte, mos i gjuj, maj për vete, po thash nuk më maj gjallë Egla mu, e nuk më maj gjallë ti. Ti e bona 50k pa ty, ti 10k më gjujte mrom, 50k e bona pa ty, sot sa kam bo, 25, 30, pa ty. Nuk vdes njeri, o meti, nuk vdes njeri. Kam audiencë shyqyr zoti, na një do më vi që më ndoi, a kupton? Po tjere ti komandon, ti këshimtari, ti ke thonë para live-it, jo më në privat që thu. Po bo mos ta zjas mo meti, mos ta zjas mo. A je të lumtur tani, ti edhe e dashura jote, A jeni të lumtur? A ja arritët qëllimin? Më lënduat, më bëtë me qajtër. A jeni të lumtur? Ma e mend, këtë që keni bo sot. Ma e mend. Ma e një mend. Intrigat e tuaja e di unë, po të asajt jo, të tujat po. E di që ti e për qiro, e di unë, ti ke qef sherre gjëra, e unë e di. Po ajo jo. I kam thonë unë kështu për ty. Pyte, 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 se ke konfidencë ti me pyt. Keni konfidencë e bashku se mos më bë me fol. Mos më bë me fol. Pyte. Pyte, kam qenë herë xheloze, që kam thonë. Pyte. Qa të kam thonë për ty? E ka thirrë, Nëse mos më kërko mua bete ik, më zhduk nga këtu. Legem. Do tham të ikra zhduku. Mos u mërzit, si mos mërzitën me kare. Shko harxhova lekët e mia, harxhova kohën time, kohën e fëmijëve të mi, vese me çu me nej park, me nej vend, me nej mut. Shko harxhova kohën time. Për kë? Për një person që më bë këto gjëra. Jo, me jo. Për asnjë gifter s'kam bo dhurata, asnjë lloj gifteri. Të thash s'kam bo dhuratë. Për Melisën që më ka nejtë moderatore 4 vjet. Për Dubajn, pavarësisht se jam zonë, asnjëherë s'i kam bëj dhuratë. Mund të kena paguaj nej drek, nej dark, ai më ka dhonë, unë i kam dhonë, nuk i kam bëj herë dhuratë. Kujt, vetëm kësaj i kam bo. Vetëm kësaj i bëra. Se thash, gjynaf gocë e mirë shkreta ka harxhu edhe kjo gjithë to lek për mu. Po sa njerëz kanë harxhu lek për mu, jo vetëm kjo. Shumë kanë harxhu për mu. Po këta e kishe çik të veçantë, se ishe gocë e mirë, e urtë, nuk u merrte me llafe, prandaj. Edhe kjo, kështu. Dashnorin e gjeu ke live im dhe kjo, si ajo tjetra, si gjithë to. Dashnorin e gjejnë to, aha, ho, ho, aha, ha, hy, të më japi shkelmin mu. Mirë që më jepni shkelmin. Ikni më ku doni se si u ndalon njëri. Po pak të mos lendoni, pak të mos lendoni, mos boni keq. Mirë s'boni mirë, po pak të mos boni keq. Aq kisha për thonë. Aq, mos i beso. Kujt i besosh sot? Kujt i besosh sot? Kujt i besosh, më thuaj. Ec, ec. Zemër madhe jam, po, zemër madhe kam qenë gjithmonë. Me dashnorët e mi, me shoqëni, me gjithë. Gjithmonë kam qenë zemër mirë, pavarësisht TikTokun. Aman. Tu më pa fëmijë tu qajt për ditë. Për ditë. Po më shohin fëmijët. Për ditë. Shif sharop. Për ditë. Pushimet mi prishën. Shif sharop. Sorry, I have a problem. I have a problem, don't worry. Po të merrej grun e huj. Për ju. Për ju zagarët. Për ju. Keni fytyrë ju me fol me mu. Keni fytyrë ju me. Ku keni fytyrë ju me fol për mua. Nuk keni fytyrë për fol për mua. Askush. Askush. Askush s'ka fytyrë me fol për mua. Sofi, ma li ha finiti o ancora tre di là? Eh? Li ha finiti? Oh, mi sa di sì. Ma ancora di capelli da fare trecce? Sì. Ah, ce n'è ancora. Sono i capelli. Nuk i lexoj dot gjithë komentet. Ah? Like this? Like this. Ci sono Ngela me lot sy. Ngela me lot sy, qif sharop. Ngela me lot sy. Ngela me lot sy. Pidhi robe. Po lej nam. Po lej nam, po lej. Ngela me lot sy tërë jetën time. Pak probleme kam. Is in the price? No price this. No price free? Yeah, free. Ti vetë sa kështu, sa Florina, apo jo? Yeah. What you think is good? It's good, but like, Okay, do what you want, what you like. It's same. Qia ro.